Tashmë është e pohuar nga vetë Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe nuk ka më asnjë dyshim. Majlinda Kelmendi do të marrë pjesë në lojrat olimpike në Londër këtë verë, nën flamurin e Shqipërisë. Çuditja e shkëlqyer nga Kosova do të kishte dashur të ishte përfaqësuar për shtetin kosovar, apo nën flamurin e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, por presidenti i këtij institucioni Jacques Rogge deklaron ndryshe. Well, this young lady has applied for participation. Kjo zonjush ka aplikuar që të garoj në flamurin olimpik. Bordi ekzekutive studioj kërkesën me kujdes dhe ne vumre se ajo është e kualifikuar për Shqiprin. Ajo ka marrë bursë olimpike nga Shqipria, ajo ka pasaport shqiptare dhe Komiteti Olimpik në Shqipri e ka në plan për lojrat olimpike. Ajo do të garoj në flamurin shqiptar. To participate under the Olympic flag, she will be able to participate under the Albanian flag. Kelmendi mund të quhet si një nga shpresat e vetme shqiptare për të marrë një medalje olimpike, duke qenë një sportiste e nivelit shumë të lartë. Ndoshta 20 vjeçare do t'ia dalë dhe Shqipëria të ketë medaljen e saj të parë në historinë e olimpiadave.